shteti na ka përzi këto punë, dhe na ka ngatru çdo gjë. Ne me marrë vesh e kena ba çdo gjë, me mirëkuptim. Ka ardhë dhe ka pëlqy gocën, e pëlqeu goca e mori. Me marrë vesh me prindit e dhandrit, me prindit që jemi ne të gocës. Po sa vjeçe ishte goca në atë? 13 vjeç. 13 vjeç. Po. E dinte edhe dhëndri juaj? Po. Me marrë vesh. Po. Ne kemi traditët e tona. Ashtu martu. Kështu jam martu dhe vetë, në familjet të mirë, kam gjashtë fëmijë. Ashtu e kemi raca. Kemi traditët tona që i martojmë vegjël. Që e dini edhe ju vetë. Nuk jena sot. Pavarësisht që ka dalë ligji i ri tash. Nga 12 nga 13 martu. Sa vjeçe ishte vajza juaj kur lindi? 14 vjeç. 14 vjeç. Po. 13. As kena marrë vesh. Dhe një që kena marrë vesh që është dënu 25 vjet. Që është paraburgim. Sa e vështirë?